e njerës këtu jemi nga bjeshkët e sharit shati brod jemi në maj të gurit të nusës jashtë të quajtur i guri nusës kemi arritur sot ka dashur i madhi Allah të na mundësoj të vim me motora ka qenë një përjetimi veçant tani si që po eshini nuridini e ka kallë një cigare, edhe pse nuk ja preferojmë, moni po pushon. Përshëndetje, ka qenë ditë e veçantë, edhe është e ndë, vazhdojnë. Vazhdojnë të jetë e veçantë. Përshëndetje, Allah. Edhe unë një përshëndes nga kjo pamje madhështore, këtu në malet e sharit, në këtë vend, karakteristik që më të vërtet, vetëm kur të vizitohet, mund të përjetohet se çdo të thot njeriu të jetë në një vend kaq të bukur dhe në një ndaltësi si kjo lartësi që më të vërtet unë nuk kam fjalë ta përshkruaj vetëm dhite e gra këtu jetojnë për ndryshe të rallë janë njerëzit që mund ta shkelin këtë vend unë prej këtu për ju përshëndes shumë selamet të gjithve kudo që jeni edhe Nuridini për ju përshëndet, edhe Abdurrahmani për ju përshëndet, selam aleikum.